kur ta dëgjoni shpreje në magji, në mendi u vinë gjëra të ndryshme. Njëra ndërto edhe magjia e zezë. Mendoni se i dini të gjitha rathësaj. Magjia e zezë dikur ishte shumë e keqe. Magjia e zezë që sot praktikohet ka aspekte të ndryshme të cilat e bëjnë atë me të vërtet të frikshme, por në të kaluarën ajo ishte edhe më e frikshme. Magjia e zezë nënkupton të përdorimin e kafshëve të gjalla, apo edhe të organeve të tyre në ritualet të ndryshme. Sakrifikimet bëheshin në malet të dendura, por edhe në vendet të tjera sekrete. Sot nëse bëni sakrifikimet të tilla, mund të keni të lashët të mdha me ligjin. Sakrifikimi i kafshëve për qëllime të magjisë, sot është shumë i rrallë. Magjia e zezë ka shpirtra të rrezikshëm. Praktikuesit e magjisë së zezë kërkojnë ndihmën e forcave të errëta, të shpirtrave të ndytë e të rrezikshëm. Por shpirtrat e tillë, apo thënë më sakt gjindet, kur i ndihmojnë magjistarit, kërkojnë diçka në këmbim. Ka të tjerë që janë aq të këqij, sa që me një herë dëmtojnë atë që i ka thirrur, si dhe personin për të cilin i ka thirrur. Gjindet që janë krijesa të veçanta, mund të jenë shpëtimtar shpirt këqij apo diçka në mes. Si kurse njerëzit do të thoshim. Gjithmonë do të ketë pasoja. Shumë njerëz mendojnë se magjia e zezë është loj. Për fat të keq, ajo është krejtësisht reale, e rrezikshme si për atë që e praktikon, po ashtu edhe për atë të cilit i bëhet. Të gjithë praktikuesit e magjisë së zezë e dinë se krejt çka ua bëjnë të tjerëve, i u kthehet atyre 3 herë më shumë. Për këtë shkak, ka njerëz që thonë se të bësh magji të zezë, do të thotë ta rrezikosh jetën tënde. Për posteje mund të apsojnë edhe të afërmin tuaj, pasuria juaj bile edhe kafshët që i keni. Krejt kjo si pasoje veprimit të fuqive të errëta, të cilat kur nuk është dashur që të thriteshin. Ushqimi është caku më i lehtë. Magjia e zezë mund të bëhet në mënyra të ndryshme, por mënyra më e lehtë është që të bëhet me anë të ushqimit. Pra ushqimet mallkohen dhe kush i ha ato e pëson. Kjo është forma më e lehtë që t'i bëhet dikujt keq me anë të magjisë. Nëse i njeni dikë që bën ëmbëlsira të ndryshme dhe i dhuron ato, atëherë duhet të keni dyshime rreth qëllimeve të tyre. Natyrisht nuk do të thot automatikisht që njerëzit e tillë janë magjistar, por duhet të keni kujdes.